Po atëherë më që thristi në stadium Tito Tito, e ma menti këtë periudhë? Ishim me flamuj me gjona, pati një keq kuptim atëre. As një herë nuk më kanë thirrë ashtu në stadium. Unë që kur hyra në vitin e parë në fakultetin e mjekësisë, që në vitin e parë, gjithë stadiumi, dhe më thënë, sidomos kur duanim Tiranë, gjithë stadiumi ishte tifozat e Tiranës. Edhe sot e kësaj dite e kam në memorie që bërtisnin, doktor duam gol, doktor duam gol, gjithë stadiumi. Kjo është. Edhe sot e kësaj dite, do më thënë, më kanë gjelë në memorie dhe në kujtesë. Doktori që luan dhe futbol. Po largimi si erdi nga futbolit, Tito? Largimi ishte... Ka lidhje me një dëmtim që... Ishte i tristushëm. Në një ndeshje me Partizanin, më bëri një hyrje, një ndërhyrje pak agresive, mbrojtësi majtë, ka qenë Ragami i Shkodrës, edhe më dëmtoj gjurin. Unë edhe meniskun e jashtëm, edhe ligamentin kryesor të përparshëm të gjurit majtë, bëri një ndërhyrje. Në atë ko, traumatologjia dhe ortopedët më vizitonin, por nuk e kishin qartë çfarë ishte. Çfarë ishte, çfarë patologji e kisha, çfarë ishte dëmtuar konkretisht. Nuk kishte mjete, një rezonancë magnetike. Edhe problemi ishte, nuk diesh. Megjithatë, nga që në atë kohë sportistët, futbolistët kishin muskulaturë, kjo e kompensonte atë dëmtimin. Edhe unë, mbas një muaj, mbas disa javësh, duke bërë stërvitje, mendova se isha rekuperuar, nuk kisha atë dëmtim që... Në fakt që e kisha. Hyra një ndeshje në Berat, prapë me Tiranën, më fut prapë një mbrojtësi majt rënd, prapë përsëri, po në të njëjtën zonë. Duke ta dhe ta ridëmtova. Edhe u ridëmtova. Edhe në atë kohë, u fol që do më qoni një ashtetit për të diagnostikuar edhe për të korigjuar dëmtimi e kështu. Në atë kohë, do më dhe u vonua disa muaj, edhe si përfundim e lash futbolin atëre. Merdi keqë, sa s'bëhet, po që ndeshjen e fundit e realizu me Shkodrën, largimi im, këtu jam atë ndeshje. Kujtë ndërzove bluze? Ben Villës. Kemi dhe momentin e duket, po ke kjo ndeshje, kjo është. Qa përse? Kjo është foto me stadiumin flotë që... Aty mbrapa është Nine Naci dhe këtu Arjan Bimo. Bëjmë një Se ti e ke lënë shumë shpejt, 27 vjetë, njerëzit si janë gopë me ty, Tito. 28 në kulmin. Si janë gopë me ty. Jo. Është e vërtet, se unë e lashtë në kulmin. Në kulmin e pjekurisë, si futbolist edhe si personaj. Ndërko ti e kështë maruar, fakultetin e kështë maruar të mjekësisë. Unë ndërko që më vitën e parë të fakultetit mjekësisë, shkonja në përstërvitje, her duke ngrën, her pa ngrën, sidomos në dimër që fillonin stërvitjet në orën 3, 2 gjysë 3 mas dite, neve mbaronim leksionet në orën 1 gjysë 2, mersh autobuzin e kombinatit për të shku ke qytetin Zënësve, e di ku stërvitje Tiranë. Shpesh pa ngrën, 2-3 orë stërvitje, leksionet çantën e sportit, her e mersha, her e lesha ke dhomat e zhveshjes dhe punëtori fushës mi varte robat aty për të tharë, se në dimën verë një palë breke dhe bluz kishim, një palë këpuc për stërvitje dhe për ndeshje, i thante aty ke kaldaja, edhe i vishin e unë ditën tjetër për të bërë stërvitje në aty ke... Sakrificë e madhe. Është një sakrificë e jashtë zakonshme.